Radio Dukagjini, po dëgjoni emisionin Kënd Spiritit dhe sonte kemi përzjedhë që dëgjojmë orkestrale dhe valle popullore të luajtur nga mjeshtër të mdhaj dhe ansamble. Sot po dëgjuam mjeshtrin e madh të qiftelis Fatmir Makulli me këtë valën e Prishtinës, një ndër valët e famshme që është luajtur shumë me orkestrën e Amis Sadikut dhe në vazhdim do të flasim për një instrumentist tjetër, për një perl tjetër të muzikës popullore në Kosovë. Bëhet fjalë për klarinetistin e mirë njohur nga qyteti i Gjilanit, njëherit një prej mbledhësve të folklorit dhe të muzikës shqiptare pi më të mirëve që njohun dhe që ka një librari ose ta quajmë bibliotekë ose fonotekë. Të gjitha këto e ka s'ka lidhen me muzikën popullore shqiptare. Bekim Rexhepaj, një super instrumentist i cili luan nga okarina pjesën e tjetër të fyllave, klarinetën dhe luan muzika nga folklori të muzika popullore dhe deri te muzikat moderne të cilat i luan bashkë me bendin e tij dhe këngëtarin e njohur Drena Bazi. Bekimi në shpirt është një artist dhe një adhurues i jashtëzakonshëm i muzikës shqiptare. Brenda ti gërthejn emocionet dhe qëllimi ti është që të shkoj drejt së vërtetës dhe drejt thellësisë. Kove të fundit është duke ushtruar në okarin e cila llogaritet si instrumenti më i vjetër në botë. Përndryshe e ka rikthyer Bacashaq i cili e ka punu okarinën. I ka vetëm dy rima dhe me to mund është pëlujt plët valet e cilat Bekimi do t'i realizoj në periudhën e ardhshme. Sonte do t'a dëgjojmë një valet popullore shqiptare nga tradita dardane luajtur me mjeshtri nga mjeshtri ma Bekim Rexhepaj.